Por, sigurisht që unë nuk besoj që qetësia dhe ajo ftohtësia që Zotia Meta e ka sot, e disa, ne kemi 21 muaj që, më shumë se 20 ditë, pra, më shumë se një muaj që ne ngacmojmë Zotin Ametaj, e shohim në blok, e takojmë në rrugë, e pyesim dhe ai është shumë i qetë, për sa i përket politikanë kanë mbajtur pozicione, kjo besoj se lidhet me hetimet, është me profilin që ka shko, një ka zyrtar dhe politikanë, cilët në momentin që kanë marrë vesh që kanë një dosje spak janë zhdukur. Dhe gjëja e parë kanë mbyllë telefonin, kanë ndryshuar numrin, nuk kontaktojnë. Mirë, dhe për dhe sot që flasim ne nuk e dimë sa. A ka patur Zotia Meta një lloj aksesi dhe një lloj mbështetje nga faktori ndërkombëtar? U pyet se po. Çfarë thotë kjo, Andrena? Do thotë që ka informacione që Zotia Meta e përpara disa kohësh, përpara se të njihej me vendimin e SPAK-ut, ka qenë në disa seli diplomatike ku ka takuar ambasador për si për të vënë ata në dijenit të gjitha fakteve dhe gjërave për cilat në base edhe publiku nuk është... O mirë, ke sinjale se mund të jetë bashkëpunëtor, a mund të bëhet...